Teuta Basket ka zhvilluar mbrëmjen e së shtunës ndeshjen e rallës me ekipin e Tiranës. Edhe kjo ndeshje e rallës ka shënuar fitore për djemtë e ekipit të Teuta Basket. Ndeshja u zhvillua shumë e fortë dhe duhet theksuar që ekipi i Tiranës luajti shumë mirë. Nga skuadra e Teuta Basket u shquan për lojën e tyre në këtë ndeshje lojtarët Jordan Streberi me 25 pik dhe Mitchell Pelser me 22 pik. Ndeshja përfundoi me rezultatin e ngushtë 83-80 në favor të Teuta Basket.